Gjendja shëndetësore e nën grevizve është e rëndë, kurse banorët çdo natë bllokojnë rrugën Fier Berat. Përfaqësues të OSBE-s vizituan sërish grevistët. Atyre ju premtua një raport i posaçëm për situatën. Nga ana tjetër, premtimi se kryebashkiakja e Patosit Raimonda Balili do të takohej me banorët rezultoi vetëm një mënyrë për të zhbllokuar aksin rrugor Fier Berat, të cilin banorët po e bllokojnë në shenjë proteste për indiferencën ndaj situatës në Zharrës. Që prej së hënës, grevistët kanë refuzuar edhe ujin. Ata vendosën të refuzojnë edhe serumet, por kjo nuk është lejuar nga familjarët, të cilët i kanë dërguar në spital mesatarisht një herë në çdo 12 orë. Kjo është greva e dytë e urisë pas lëkundjeve të fuqishme të tokës në fushën naftëmbajtëse Patos Marinës një muaj më parë. Ata kërkojnë verifikimin dhe kompensimin e dëmeve në banesa dhe mjedis, në të kundërt nuk dalin nga greva. Banorët akuzojnë kompaninë Bankers Petroleum për shpërthimin nën toksore gjatë nxjerrjes së naftës, por kjo e fundit nuk e pohon një gjë të tillë. Nga lëkundjet e vazhdueshme të tokës, që prej vitit 2007 në fushën naftëmbajtëse, janë dëmtuar qindra shtëpi në fshatrat Zharrës, Belin dhe Marinës.